Njihet si një fshat I vogël, ku sektori I bujqësisë e blegtorisë është më shumë I zhvilluar sesa në të gjitha qytetet e tjera të Kosovës. Është fshati Negrovci I komunës së Drenasit, I cili mbi të gjitha ka dhe një pamje të bukur. Njëri ndër fermerët e suksesshëm të kësaj ane është edhe Sadri Krasniqi, I cili me forcat e tij e punën e palodhur ka ngritur një fermë. Sadri Krasniqi ka lindur dhe është rritur në këtë fshat. Ai na tregoi pak nga fëmijëria e tij këtu. Sot kemi ardhur në fshatin Negrovc, ne e patëm një bisedë pak më herët së bashku. Ju na thatë që këtu jeni rritur, këtu keni lindur dhe kjo është fshati juaj. Më tregon pak si e mbani mend fshatin Negrovc, ndoshta shumë vite prapa kur keni qenë edhe fëmijë dhe sa ke mujt me I vrejt si banon ndryshimet e fshatit? Në atë kohën në jam të atë shtatë që lindu në atë kohën në para është konë fshat ju I zhvilluar që është, sikur të thotë ata shumë I zhvilluar, shumë kanë jesë mirë me blegtorie e bujqësi të gjithë fshati kemi arritur ka zhvilluar fshati ka ecur ka dallime shumë të mëdha për vitet e kaluara. E përmende blegtorinë dhe bujqësinë, janë këto dy veprimtari, ndoshta që si pothuajse në çdo fshat tjetër të Kosovës, edhe këtu janë punuar nga fermerë të ndryshëm, sikurse edhe jo. Tregon pak se si kur ka fillu kjo dëshira juaj, pasioni për të marrë me blegtori edhe bujqësi? Ne ka filluar prej vitit 2003. Kemi filluar të mirë me blegtori. Kemi nisë prej të mirë me blegtori dhe kemi arritur të nisim një herë me viqet për majmeri. 2004, për 2004-ës, ata viqet që kemi për majmeri, kemi filluar në lopët qëmshtore. I përmende lopët dhe viqa për para se të flasim për kafshët të cilat ju I mbani, dua të ndalim pak tek ju personalisht. E keni trashëgu këtë lloj veprimtarie nga familjarët e juaj më herët, paraardhësit e juaj kanë qenë ata që kanë ushtruar këtë detyrë apo ju jeni të parët? Përpara kanë marrë, kanë marrë gjyqi për ju me atë mosën sikur që mirë mësat. Kemi pas, ju me shumë nuk kemi pas, kemi mirë me blegtori, për ju atë mosën që shikimi sa jemi. Kush ka qenë në familje në juaj që është marrë me këtë? Kanë marrë në gjyqi kam para në vitet e 90-ta, tani për 2010. Dhe çfarë kanë bërë gjyqin atë kohë? Ka tregu? Ka marrë të lopë tim të cilën edhe në fshatit që në Kosovën. Po I përmend non-stop lopët dhe po besoj jeni ndër të paktë fermerët e këtij fshati apo ka edhe fermerë të tjerë? Ka edhe fermerë të tjerë. Janë të gjithë fermerët të cilët bajnë vetëm lopë apo kanë edhe shtas të tjera? Vetëm Dhi apo dele apo kryesisht janë lopët që mbizotrojnë në firmat e tyre? Ka edhe që mirë me dele, edhe më shumë të jena me që mirë me lopë qëmshtore, me 3-4 vjet në fshatin Negrovc. Kjo është përditshmëria e tij. Dita për të nis qysh në orët e para të mëngjesit, e detyrat e tij janë kujdesi ndaj lopëve, ushqimi dhe mirëmbajtja e tyre.